Punonjësit e uzinës së përpunimit të naftës në Ballsh janë rikthyer sërish protestave. Ata janë mbledhur sot përpara uzinës duke kërkuar vënien në punë të saj, po ashtu edhe statusin e naftëtarit. Kërkesat e naftëtarve i adresohen qeverisë dhe institucioneve shtetërore, sipas sindikalistëve në një takim i cili është zhvilluar me zëvendës ministrin të hënën, u është premtuar nga qeveria se do të gjejnë investitor të ri. Pas zgjidhjes vetëm të njërës nga tre kërkesat e tyre, naftëtarët e Armos kanë dalë në protestë para reparti, duke kërkuar zgjidhjen për dy të tjerat, rivonin në punë të uzinës dhe miratimin e statusit nga qeveria. Për dy muajsh, uzina në Ballsh dhe në Fier nuk është në punë, ndërsa protesta e parë në fund të vitit u mbyll me dhënien e pagës për naftëtarët. Për fillimin e vitit të ri, ata e ka gjetur në rrugë pa punë. Aram dakord me zëvendësministrin të shpejtoj procedurën për rifillimin e uzinës në punë. Për të gjetur biznesmen të fuqishëm. Janë afruar tre biznesmen, tani është në dorë të qeverisë dhe të bankës që e ka këtë me vendim gjykate. Pronari iku përfundimisht e dorëzoi ai pashmi, tani është në dorë qeverisë. I kemi kërkuar zëvendësministrit që të ngrihet ai grupi punës që urdhëroi kryeministri i Shqipërisë dy ministrit, Ministrin e Financës dhe Energjetikës, që të shpejtoi procedura për të rifillimin e uzinës punë. Uzina është e gatshme, njerëzit ja janë të gatshëm, nuk ka asnjë pengesë nga ana inxhinierëve, për personeli inxhinierotehnik, edhe punojësit. Është pengesa juridike. Naftëtarët i kërkojnë qeverisë që uzina të vendosë në punë pasi për dy muajsh nuk funksionon për shkak të problemeve me pronarët. Sipas sindikalistëve, në një takim që zhvilluar me zëvendës ministrin, pardje është premtuar nga qeveria se do të gjejnë investitor të ri. Naftëtarët shprehen se nëse nuk rifillon puna në uzinë, protestat do të vijojnë.